Reshjet e mbrëmshme të shiut në Durrës kanë rikthyer përmbytjet, të cilat janë shndruar në një dukuri të zakonshme në qytetin bregdetar. Më problematike gjendja paraqitet në zonat periferike, si pasojë edhe mungesës së sistemit të kanalizimeve. Banorët kanë protestuar vazhdimisht, por kërkesa e tyre ka rënë në vesh të shurdhve. Ahmet Sora, I cili jeton në zonën e Ishkonetës, e cilëson gjendjen tejet kritike. Gjendja aktualisht është tepër e vështirë. Neve jemi të rrethuar komplet nga ujërat e zeza. Të gjithë kanali që vjen nga një shtulla, përfundon anës dhe futet në tubacion kë rreth rrotullimi real gazit, është tepër I ngarkuar. Sa herë bjen shi, futet edhe në kanalet tona. Kanalet tona janë të derdhura, të mbushura plot me ujërat zeza që rrjedhin nga të dy anët e familjeve. Grupet septike që I kanë ndërtuar vetë banorët në vend në atje rradh herë shkarkohen. Në metra shiu ato homonizojnë gjithë sipërfaqen e ujit nëpërmjet shiut. Sa herë janë rrezikuar fëmijë duke lëz me top aty, ju bie topi në kanal dhe turën për ta marrë ato, nuk e din thellësinë e kanalit. Përfaqësuesi I banorëve tregon rrugtimin e bërë duke deklaruar se bashkia e Durrësit vjen të mos I jap zgjidhje problematikës, ndonse kërkesat prej tyre kanë qenë të njëpasnjëshme. Konkretisht në fillimisht drejtoria e higjienës ja ka përcjell ujësillësit. Ujësillësi ka kthyer përgjigje që kjo është detyrë e bashkisë. Ka vajt pastaj në bashki ka bërë kërkesë bashkisë, drejtoria e higjienës I ka bërë kërkesë bashkisë asnjë përgjigje. Ka vazhduar përsëri drejtoria e higjienës. Për të dytën herë thotë, I shkruajmë thotë zyrës së bashkisë, bashkisë me fjalë asaj zonjës kryetare. Edhe nuk është kthyer asnjë përgjigje. Një komunitet prej 3000 banorësh kanë të njëjtën kërkesë prej vitesh, të investohet për infrastrukturën në zonën e Ishkonetës, e cila është pjesë tashmë e bashkisë Durrës. Ndaj, nuk duhet të mungojnë shërbimet për taksa paguesit. Banor jemi rreth 3 plot me listë emrore, që jam ngjenë ta ballafaqoj listën. E kupton? 3000 banor. Shumë banor kanë refuzuar për arsye të ndryshme për mosbesim, kanë refuzuar mos me dhënë emrin apo familjen. Kërkesa jonë urgjente, në qoftë se ekziston higjienë, në qoftë se ekziston ligj, shëndet, në vendin tonë aty nuk ekziston. Duam infrastrukturën e ujërave të zeza dhe të rrugëve.